mes të gjithve. Ne jemi lopa. Ne du kemi një loj, por ne femrat gjithmon në therasin lopën. Një mashko si ky, quhet Lemi. Por shumë kohë më parë, njerëzit zbuluan sa të dobishme ne jemi. Pra njerëzit na morën me vete. Dhe më shumë njerëz nga e gjithë botë na morën dhe sa më shumë ne u shfaqëm. Dhe ne vazhduam të jetonim me të gjithë njerëzit në përbotë. Ne jetojmë në vende që quhen ferma. Lopët mund të bëjnë qumësht. Dhe ne vazhdojmë të prodhojmë derisa ne të kemi më pas një lopë bebe. Dhe ne këta bebe i quajmë biçë. Në të kaluarën, njerëzit përdorin duart për të na mjel neve, por ditët e sotme, shumë fermer përdorin makinerin. Nga qumështi njerëzit prodhojnë djath, gjalp dhe kost. Nga lëkura jonë, njerëzit bëjnë rroba dhe këpucë. Qetësohu, merë pak frymë. Lopët shpenzojnë shumë kohë duke ngrënë. Ne hamë deri në 8 orë në ditë. Sigurisht e gjithë kjo shqyrje na bën ne shumë të ejtura. Ne e pim ujin të gjithën deri në pikën e fundit. Pra mos harro, herën tjetër ti duhesh të pish shumë qumësht dhe gjithmonë kujto se nga vjen ajo. Paçim, paçim!